Kalojmë tek çunat, nga jeni zemër, mirë mbrëma Rrusha. Mirë mbrëma Rrushi, ça bone? Nga je zemër? Nga Fieri. A s'ka si Fieri im, respekt e Fieri. Ore, kam qenë ka rrugë prishur me ca gropa. Te kush rrugë e prishur? Po një urë e prishur. Është rregullu ura tani, është rregullu. Oh, që ka rregullu. Oh. Tema natës për sonte zemrat e mia është me cilën vajzë nga cila krahinë nuk do t'u lidhnit kurrë që të ndërtonit një marrëdhënie. Nga zona e veriut. Arsyeja. Nuk nuk shkojmë ne jugorët me veriorët. E kemi, kemi gjakun e ëmbël ne. Po jeni të ëmbël, fakt Fieri është vërtet shumë i ëmbël, shumë i shijshëm, jeni shumë kavalierë. Deri deri te Tirana vim, më tutje. Ça mendon shoferi im? A nuk do të flasi ky? Duket që qeka çik i fejuar e kë. Është çik, është çik. E, e, po duket, duket qerrataj. Faleminderit çuna që u bëtë pjesë e D-Night, respekte, disponim, argëtim, sa më të mirë.